Analizën më të fundit që i bën kursi të këmbimit Banka e Shqipërisë, konkludon se rritmet e zhvlefcimit e euros në Shqipëri kanë rënë ndjeshëm krahasuar me vitin e shkuar, ndërkohë që vëllimet e këmbimit janë aktualisht shumë më të larta se në 2023-in. Në analizën e publikuar të Intern, Banka e Shqipërisë thekson se krahasuar me një vit më parë, shpejtësia dhe masa e mbiçmimit të vërejtur deri tani gjatë këtij viti janë ndjeshëm më të ulta. Përpasoi mbiçmimi vjetor i kursit euro-lek rzvogluar në tremujorin e dytë, duke zbritur në 6.4 në qershor e më tej në 2.8 në muajin korrik, nga 9.4% që ishte në fund të tremujorit të parë të vitit. Mbiçmimi i lekut gjatë muajit korrik 2024 kundrejt dhjetorit të 2023-shit është 2.4%, në të njëjtën periudhë një vit më parë ishte 10.2%. Por nga ana tjetër, tregu valutor është karakterizuar nga vëllimet e larta të tregtimit. Rritja vjetore e vëllimeve të tregtimit u përshpejtua në 30% në tremujorin e dytë, nga 16% që ishte në tremujorin e parë të vitit dhe 11.5% vitin që kaloi, thekson Banka e Shqipërisë. Ashtu si edhe në analizat e mëparshme, Banka e Shqipërisë e konsideron mbiçmimin e fortë të lekut si zhvillim të natyrshëm që lidhet me ecurinë e ekonomisë shqiptare. Sipas saj, shkak janë të ardhurat e larta nga turizmi, volumi tregtar, remitancat, por edhe investimet e huaja direkte, ku peshën kryesore e kanë blerjet e pasurive të paluajtshme nga jo rezidentët.